Një tjetër qytetar më shkruan në Facebook, kam disa vite, thot 4 ose 5 vite që nuk më dalin në sistem. Si bëhet në rastet tilla? Kjo mund të jetë dikush i ka 5, nuk ka 10. Kjo puna nuk më dalin në sistem, është bërë si puna që nuk do kompjuterin ta nxjerrin. Atëherë ne kemi hedhur të dhënat në sistem elektronik për arsye përdorimit të lehtësisë, domethënë, po problemi është që a janë apo s'janë në regjistrat e vjetësisë në punë që ka pas kompania, ndërmarrja që ka punuar zotria. Sepse ne çka kemi bërë, atë që ka pas regjistri e kemi kthyer automatikisht, automatikisht kemi hedhur në dhënat digjitale dhe përdorim në sistem. Ka disa arsye pse nuk mund të mos i dalin zotërisë vjetësia në punë. Mundet të mos janë hedhur nga shefi i kuadrit të kohës, mundet të mungojë regjistri, mund të ketë bashkime ndërmarrjes dhe ndoshta kërkohet informacioni i detajuar se ku ka punuar në çfarë sektori, ose mund të jetë ndjekur edhe dokumentacioni i. Çfarë do të bëjë një qytetar kur ka këtë problem, si mund ta zgjidhë që mos i humbasi këto 4 vjet? Atëre 5 vjet, 6 vjet. Ata bën një ankim administrativ kënë dhe ne ribëjmë verifikime dhe në qoftë se pastaj nuk gjenden, nuk ka asnjë lloj dokumentacioni për atë periudhë, për atë qytetar, pastaj ngelet që ti drejtohet gjykatës si e vetmja, të themi e vetmja instancë që ka të drejtë që të njohin vjetësinë e punës pa pasur asnjë lloj dokumenti mbi bazën e procedurave që kanë. Megjithatë ne besojmë që shumë shpejt do kemi një zgjidhje tërësore për të gjithë këto problematika për të gjithë shqiptarët. Problematikat kryesore që keni, cilat janë, i themi, me që u futëm dhe të kjo pjesë? Atëre, problematikat që kemi ne, unë do t'i ndaja në dy në fakt, janë problematikat të administrimit dhe problematikat të sistemit. Që do thotë? Atëre, problematikat të sistemit kemi që pjesë problemet demografike, që do thotë rënja lindshmërisë, do ketë efekte afat gjata dhe në periudhën e më voshme, shumë, sepse sa më pak fëmi të lindin sot, aq më pak kontribus do këtë nesë dhe do të rrisin detyrimet e skemës dhe do të arëndoj financiarisht, pa themi skemën, do rrisin deficit në skemës. Problem tjetër i sistemit është që për vetë zhvillimet ekonomike që ka pas Shqipëria në këto 30 vjet tranzicion, ka pasur një nivel të lartë punës së zezë të informalitetit, që ka automatikisht ashtë i reflektohet kër dalin pension në munges të viteve të punë. Dhe nga pikpame administrimit do rendisë njësi problemin kryesor është ajo që qytetari bëri pyetje, shpesher kemi mungesa të dokumentacionit për të vërtetuar vjetësinë e punës së periudhës së komunizmit për qytetarët, që ka në fakt është dhe, të themi, dhimbja e kokës me madhe që kanë edhe qytetarët, po dhe neve si administratë, sepse gjatë asaj periudhe të gjithë shqiptarët në një farë mënyre në një vënd apo një vënd tjetër kam punuar, dhe ndjesh dhe kesh kur një qytetar të paraqitet thotë që unë kam punuar gjithë ato vite, jam sfilitur.